Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror I lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, titujt kryesor. Basha mbledhje urgjente të grupit Partisë Demokratike videokonferencë me Han McAllister dhe doll mesazhet forta për zgjidhjen e krizës. Presidenti Nishani ftes kryeministrit dhe liderit demokrat të nisin dialogun në Rama dhe Basha I përgjigjen pozitivisht ftesës. Rama deklaron se votimi I Vettingut është kushti për opozitën, pret që pas votimit marr pjesë në zgjedhje. Guvernatori I Bankës së Shqipërisë jep alarmin se kriza politike po të kur investimet, zgjidhja e shpejtë çliron ekonominë. Takimi ftohtë mes Putin dhe Merkel bien dakord vetëm për luftën kundër terrorizmit, qëndrimet kundërta për Ukrainën dhe Sirinë. Partia Demokratike po zhvillon në këto momente një mbledhje të grupit, në fakt mendohet se në fokus kësaj mbledhje është kriza politike, kjo mbledhje vjen edhe pas ftesës për dialog që ka bërë presidenti Nishani, megjithatë të gjitha këto zhvillime dhe të gjitha këto mbledhje na jep në këto momente Everest Deda që ndodhet në selinë e Partisë Demokratike. Mirëmbrëma Everest, çfarë po ndodh në këto momente? Mirëmbrëma Anjola, pas kritikave brenda grupit parlamentar, por edhe pas ftesës së presidentit Bujar Nishani për të ulur në tryezë dhe dakordsisë dhënë edhe nga kryeministri Edi Rama, por edhe nga kryetari I Partisë Demokratike Zoti Lulzim Basha, Partia Demokratike ka mbledhur me urgjencë grupin parlamentar. Duhet theksuar se është një mbledhje grupi jo normale për faktin se prej më shumë se një orë, prej orës 19 dhe deri në këto momente pjesë e grupit parlamentar nëpërmjet një video projektori, nëpërmjet një video konference janë edhe tre zyrtarët europian, është komisioneri Johannes Hahn, është negociatori McAllister dhe presidenti I Partive Popullore Europiane Joseph Doll, të cilët kanë drejtuar mesazhe mjaft të rëndësishme kundrejt grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Zyrtarët e lartë europiane kanë cilësuar të papranueshme vendimin e Partisë Demokratike për të mos marrë pjesë në zgjedhje, duke theksuar që ky vendim nuk e ndihmon demokracinë në vend dhe nuk e zgjidh problematikën për të cilën Partia Demokratike proteston, ndaj kanë kërkuar që të bëhet pjesë e institucioneve, të bëhet pjesë e zgjedhjeve, duke I theksuar se vjen të jetë, mund të themi në fuqi, propozimi I tyre e I fiks një javë më parë, kujtojmë I 25 prillit, kur dy negociatorët e bashkimit e Parlamentit Europian ishin në Tiranë. Pra, drejtuesit e lartë europian, ndërkombëtarët, I kanë bërë thirrje grupit parlamentar që të ulet, të rikthehet negociatave dhe të diskutojnë mbi ofertën e tyre të dhënë një javë më parë. Kujtojmë që oferta e europianëve një javë më parë kishte të bënte me tërheqjen e katër ministrave dhe zëvendësimin e tyre në mënyrë konsensuale me ministrat teknik, kishte të bënte me dhënien e drejtimit Komisionit Qendror Zgjedhjeve Partisë Demokratike, po ashtu edhe avokati I popullit I cili do të zgjidhet I ri të jetë një person, një individ I propozuar nga Partia Demokratike, gjithashtu edhe drejtuesi I përgjithshëm I policisë së shtetit dhe nëndrejtori I përgjithshëm I policisë së shtetit të jenë dy emra konsensual. Pra është e njëjta ofertë e cila I është dhënë një javë më parë Partisë Demokratike, të cilën ndërkombëtarët, pra tresha ndërkombëtarëve të cilët po komunikojnë edhe në këto momente me grupin parlamentar të Partisë Demokratike nëpërmjet video konferences, ja ofrojnë sërish Partisë Demokratike. Duhet theksuar se komisioneri Johannes Hahn ka qenë mjaft, duhet thënë, me deklarata të drejtë për drejta, por edhe të ashpra ndaj grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kur ka theksuar se zgjedhjet edhe pa opozitën do të njihen nga Parlamenti Europian dhe sipas tij OSBE dhe Odiri do të jenë në vendin tonë dhe do të monitorojnë të gjithë procesin për të mos lejuar manipulimin apo për të garantuar rregullsinë e zgjedhjeve. Duhet theksuar që në këto momente vijon sërish grupi parlamentar, ka edhe ndërhyrje të deputetëve her pas here duke ju drejtuar pyetje zyrtarëve të lartë europian. Mund të citojmë ish kryetarin e parlamentit deputetin Josefina Topalli, e cila ka theksuar se ndërkombëtarët po kërkojnë të ndihmojnë Partinë Demokratike, ndaj ka kërkuar kryetarit Zotit Lulzim Basha që të ulen dhe t'i japin një zgjidhje vendit. Gjithashtu Anjola duhet theksuar se krahas grupit parlamentar të Partisë Demokratike ka mjaft zhvillime interesante. Burimet I thanë Ora News se ka një tentativë, ka një po themi komunikim mes përfaqësuesve të majorancës dhe opozitës në tentativë për të rakorduar një orar për sa I përket thirrjes presidentit, pra për të ulur në tryezë me
ndërmjetësimin e presidentit në mënyrë që të gjendet zgjidhje politike. Nuk ka një orar zyrtar, por burimet edhe nga presidenca i thanë Ora News se ndoshta presidenti Zoti Bujar Njëshani mund të thras nesër paraditën e ditës së nesme kryetarin e Partisë Demokratike Zoti Luzim Basha dhe kryeministrin Edi Rama për gjetur një zgjidhje. Gjithsesi duhet theksuar se burime pranë majorancës bëjnë me dije dhe i thanë Ora News se kryeministri Edi Rama po këmbgul që tryeza të jetë sonte duke theksuar se Partia Demokratike po kërkon që të gënjej me negociatat dhe të fitoj kohë e cila si pas ti do të dëmtoj edhe procesin. Pra, kryeministri Edi Rama këmbgul që tryeza e presidentit jetë sonte për dalë me një zgjidhje, ndryshe ai ka theksuar se nga dita e nesme do të vijoj zyrtarisht fushatën për zgjedhjet parlamentare. Everest i ka qenë dëshmitar i kësaj krize politike që në 18 shkurt në fakt kur nisi edhe protesta e Partisë Demokratike dhe siç e the pak sekonda më parë që Partia Demokratike këmbguli në qeverinë teknike një javë më parë kur në Tiranë ishin prezent Flekeshtein dhe McAllister. A ka një tërheqje të Partisë Demokratike nga qeveria teknike dhe a mendoni se ka shanse që propozimet e një jave më parë të shtruara sot dhe të diskutuara nëpërmjet një videokonference të pranohen sot duke i dhënë kështu dhe një zgjidhje krizës politike? Everest, nuk e di nëse jemi sërish bashk. Është shkëputur lidhja, ne do të kemi sigurisht lidhje të tjera, është një ditë në fakt që pritet të ketë zhvillime, siç tha edhe gazetari Everest Dedaj. Kryeministri Rama ka kërkuar që tryeza e dialogut, pra e thirrur nga presidenti Njëshani, të zhvillohet pikërisht sonte. Megjithatë ne presim dhe do të jemi sigurisht në orë pasore me të gjitha zhvillimet e kësaj dite të rëndësishme. Ndërkohë, palët politike duket si janë fare pranë zgjidhjes së krizës politike, siç e tha, me njëherë pas thirrjes që bëri presidenti Njëshani, i pari që ka pranuar pikërisht ftesën, duke i dhënë një përgjigje po, ka qenë kryeministri Edi Rama dhe më pas në emër të gjitha partive opozitare ka qenë zoti Basha që ka thënë po zotit Njëshani. Majoranca dhe opozita kanë shprehur dakordsinë për të ulur në tryezë dialogu të iniciuar nga presidenti Bujar Njëshani, duke i dhënë në këtë mënyrë një mundësi zgjidhje së krizës politike. I pari që ju përgjigj pozitivisht ftesës së presidentit ishte kryeministri Edi Rama, i cili u kujdes të shpreh shqetësimin për krizën që sipas tij nuk është e vendit por e Partisë Demokratike. Zoti president, edhe unë jam i shqetësuar për përmasat që po merr kriza e Partisë Demokratike. Jam gati të përgjigjem thirrjes suaj kaq të vonuar e të ulem me lulzim bash. Pak minuta më vonë, në emër të koalicionit opozitar u përgjigj dhe Partia Demokratike. Në njoftimin për mediat, thuhet se opozita ka kërkuar gjithmonë dialogun e vërtetë dhe jo fasadë. Ndonë se është shkaktari kësaj krize, Edi Rama me veprimet dhe qëndrimet e tij ka vendosur interesin e tij vetjak para interesave të qytetarëve shqiptar, opozita dhe Partia Demokratike kanë kërkuar gjithmonë rrugën e dialogut të vërtet dhe jo fasad për të bashkuar përmes zgjedhjes së ofruar në luftën kundër krimit, drogës, korrupsionit dhe kthimit të shtetit në garnizon elektoral të pushtetit që kërcënon asgjësimin e zgjedhjeve, demokracisë dhe stabilitetit. Partia Demokratike dhe koalicioni opozitar rikonfirmojnë gatishmërinë e tyre për t'u përgjigjur pozitivisht ftesës së presidentit Njëshani. Pas dështimit, disa ditë më parë, presidenti Bujar Njëshani mori përsipër që të provojë edhe një herë të ulë në tryezë kryeministrin Edi Rama dhe kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha për të zgjidhur krizën politike. Nëpërmjet një deklarate për mediat, kreu i shtetit thotë se ofron të gjithë gatishmërinë dhe angazhimin e tij institucional në shërbim të këtij dialogu. Tashmë pas vullnetit të shprehur nga dy forcat kryesore politike, i mbetet presidentit që të caktojë datën kur mund të kemi një tryezë dialogu që mund të zgjidhë situatën politike. Kryeministri Edi Rama i ka vendosur votimin e vettingut kusht Partisë Demokratike për arritjen e marrëveshjes së paqes. Ndërkohë, në një takim me të rinj që votojnë për herë të parë në Elbasan, Rama ka këmbgulur në zhvillimin e zgjedhjeve më 18 qershor. Partia Demokratike duhet që fillimisht të votoj vettingun dhe më pas të shkoj në kuvend, apo në zgjedhjet e 18 qershorit, ishte kjo thirrja e përsëritur e kryeministit Edi Rama gjatë takimit me votuesit për herë të parë në Elbasan, duke theksuar edhe një herë datën e dekretuar nga presidenti. Që të vinë në zgjedhjet 18 qershor, në radhë parë duhet kalojnë nga kuvendi të votojnë vettingun. Nëse nuk votojnë vettingun, nuk kemi se si ndihmojmë. Po votuan vettingun, atëherë patjetër që i mirëpresim në 18 qershor. Kryeministri tha se qeveria që ai drejton nuk do të lejojë ngjecjen e reformave, ndërsa theksoi se investimet e bëra në qark janë të dukshme. Shqipëria që kemi, pavarësisht se s'është ajo që kishim, nuk është Shqipëria që duam. Shqipëria që duam është një Shqipëri ku ka drejtësi të barabartë për gjithë.
Kryeministri Rama nuk kurseu edhe batutat për kreun e Libras Bemblushi, teksa i kujtoi këtij të fundit, librin që i ka dedikuar kryebashkiaku të Elbasanit Çazim Sejdini. Kryetari Kuvendit Ilir Meta priti sot të kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Sociale Demokrate Austriake, Andreas Schider, të cilit i shprehu mirënjohjen për mbështetjen e vazhdueshme të Austrisë ndaj avancimit të integrimit europian të Shqipërisë. Schider e uroi zotin Meta për zgjedhjen në postin e presidentit të Republikës, duke vënë në dukje se Austria mbështet stabilitetin politik të Shqipërisë dhe progresin e reformave kyçe në vend. Duke biseduar mbi zhvillimet politike në vend, zoti Meta shprehu mbështetjen e tij për nismën e presidentit Nishani në shërbim të dialogut politik dhe theksoi se në respekt të parimit të gjithë përfshirjes duhet bërë gjithçka për të mundësuar pjesëmarrjen e opozitës në zgjedhjet e ardhshme. Në përfundim u diskutua edhe mbi zhvillimet e fundit në rajon ku u nënvizua nevoja e forcimit të rolit stabilizues të Shqipërisë, si dhe u vlerësua roli i Austrisë si partneri të gjithë vendeve të Ballkanit. Antari i KQZ-s Klement Zguri në një intervistë për Radio Televizionin Ora News deklaroi se afati i fundit për regjistrimin e listave të kandidatëve ka qenë mesnata e 28 prillit, siç deklaroi edhe opozita që ka solli një ndarje të KQZ-s. Zguri tha se afatet e reja regjistrimi mund të vinë vetëm përmes ndryshimeve të kodit zgjedhor. Antari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Klement Zguri sqaroi në Ora News deklaratën e një ditë më parë ku ai së bashku me dy kolegët e tjerë të opozitës në KQZ deklaruan se regjistrimi i kandidatëve për deputet në datën 29 prill është i paligjshëm. Këtë veprim Zguri e konsideron tejkalim të kompetencave të kryetarit. Nuk ka qenë vënë re prej nesh një situatë e tillë. Gjëja apo situata erdhi kur patëm një deklaratë zyrtare nga Partia Demokratike, e cila bënte të ditur që ishte data 28 data në cilën përfundonte afati ligjor për regjistrimin e kandidatit, listave shumë emërore. Dhe ishte e vërtet, ndërkohë kur u futëm dhe bëm llogaritjet përkatëse, data 28 ora 12 ishte afati i fundit ku subjektet zgjedhore kishin të drejtë për të sjell listat shumë emërore të tyre. Lidhur me mundësitë e futjes në zgjedhjet Partisë Demokratike, Zguri deklaroi se nëse palët politike do të bien dakord, PD do të regjistrohet duke respektuar kodin zgjedhor. Do duhet që marrveshja, nëse merren vesh, të bëjnë ndryshime të referohen ligjit kodit zgjedhor. Atëherë institucioni është i çliruar dhe ndërmerr veprimet përkase për bazën e zbatim të ligjit. Zguri apeloi Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që për sa i takon të mos jetë në shërbim të interesave partiake. Nga çadra e protestës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi zotin Meta dhe zotin Rama se e kthyen zgjedhjen e presidentit në një pazar. Sipas Bashës, fondi për 35 milion dollar për rrugën e Elbasanit ishte pazari i Ramës me Metën për të bindur këtë të fundit të bëhet president. Nga çadra e protestës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi kryeministrin Edi Rama dhe Ilir Metën se kthyen në pazar zgjedhjen e presidentit. Sipas Bashës, fondi prej 35 milion dollar për rrugën e Elbasanit ishte pazar i Ramës për ta bindur Metën të bëhet president. 35 milion dollar për rrëshqitjen e rrugës së Elbasanit është çmimi që pakoi Edi Rama për t'i mbyllur gojën Ilir Metës që zotohej se s'do të kishte zgjedhje pa opozitën. 35 milion dollar të shqiptarve për ta ulur në karrikën e presidentit dhe për t'i mbyllur gojën. Ulen dy veta, pinë verë shtrenjtë dhe nga kyna del presidenti i Republikës. Basha tha se majoranca sot po kërkon leje dhe të përçajë opozitën, duke dhënë një përgjigje indirekte edhe për zërat kundër forcës së tij politike. Duke kompromentuar kauzën qytetare, duke ofruar pazare të pista politike opozitës për të kompromentuar kauzën qytetare, në mënyrë që edhe opozita të bëhet pjesë e pazarit të peshkut që është çelbur nga koka. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se majoranca po tenton të emëroj opozitën siç bëri sipas tij edhe Ramiz Alia. Është monizëm, është një koalicion, një subjekt zgjedhor i cili dëshiron të shkojnë votime, por jo në zgjedhje, dhe që do ta ketë totalisht pamundur të jetë hi syve shqiptarve dhe faktorit ndërkombëtar. Krye opozitari Basha tha se nuk tërhiqet nga betejë për zgjedhje të lira, ndryshe sipas tij, vendi do t'i dorëzohej krimit dhe drogës.
Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu është takuar sot me ambasadorin amerikan në Tiranë Donald Lu. Në takimin që zgjati më shumë se një orë, është diskutuar për zgjidhjen e krizës politike. Mediu tha se është me rëndësi që palët të zhvillojnë një dialog konstruktiv. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu për më shumë se një orë zhvilloi një takim me ambasadorin amerikan Donald Lu, ku është diskutuar për situatën politike dhe vendimin e opozitës për të mos marrë pjesë në zgjedhje. Takimi ishte kok më kok, teksa shmangu detajet e diskutimit. Mediu në përfundim tha se për të mirën e vendit ka ende kohë për dialog mes opozitës dhe majorancës. Ne patëm një diskutim me ambasadorin Lu për situatën që nuk ka të bëjë as me kërkesën e zotit Lu për të hyrë në zgjedhje. Po se si mundet që dyja palët zhvillojnë një dialog konstruktiv që në Shqipëri të ketë zgjedhje të lira dhe ndershme. Dhe besoj që kjo është rruga më e arsyeshme që ne të vazhdojmë dialogun për të gjetur ato pika të komunikimit të përbashkët dhe zgjidhjes që garantojnë zgjedhje të lira dhe ndershme për qytetarët shqiptarë. Pra mund të thotë ritëm negociatash, apo me ti? Unë mendoj që gjithmonë ka shanse për dialog sa kohë jemi të përgjeshëm që duhet bëjmë më të mirën për vendin dhe jo për interesa, do të thon, po flas jo normale të pushtetit. Një ditë më parë në studion e Ora News, Mediu tha se forcat politike duhet të dialogojnë dhe të japin zgjidhje krizës, duke i bërë thirrje për këtë Partisë Demokratike. Sipas tij, zërat kundër e detyrojnë Partinë Demokratike të bëjë një analizë të brendshme për të ardhmen e partisë dhe të Shqipërisë.